Më shumë turist të ardhur këtë verë nuk e kanë shtuar entuziazmin e operatorve. Edhe në këtë sezon, shërbimi ka qaluar, fakt që nuk duhet përsëritur si pas presidentit të shoqatës të turizmit. Kurset e formimit apo shkollat profesionale për shërbime turistike janë urgente si pas ti. Kërkohet në këtë tendencë rritje të zhvillohen së tepërmi shkollat profesionale, shkollat dhe kurset e nevojshme, dhe të krijohet klima e qartë që ti është sot një shërbys, një kamarier, një kuzhinier, është një profesion i qëndrushëm, basi kjo mendoj që është dhe ardhmja bazë e tendencës jo të turizmit, po të ekonomisë shqiptare. Vëmendja tek shërbimi shtohet ndërsa Shqipëria po shihet si destinacion edhe nga turistë të rinj të Europës lindore që nuk kanë ardhur më parë. Shqipëria hyn në standardin e tre yeshit, do të thotë kemi një dhomë ku akomodohet mirë, po kemi probleme në cilësinë e shërbimit. Po të filloj përgatitja për një sezon basi rritja e turizmit nuk mund ta pranoj indiferencën profesionale. Edhe pse u bën 10 vite tashmë si përmarrjet që merren me turizëm në vend, nuk kanë ende modelin e një klienti që duhet të presin. Ka shumë arsye që ne të mendojmë qartasi për tendencën se çfarë turizmi duam të bëjmë. Kështu që mendoj se në analizën e këtij viti duhet të ndalen shumë probleme që kanë të bëjnë mbi të gjitha me cilësinë e shërbimit. Por çfarë duhet bërë krahas përmirësimit të cilësisë së shërbimit, që vitin e ardhshëm rritja e turistëve të mos vijë nga trazirat apo krizat e vendeve fqinje? Studimi i zonave të turizmit, qartazi, krijimi i qartë i vizionit për këtë zonë, sistemimi i këtyre zonave, mbasi kemi patur një zhvillim urban të çrregullt, sistemimi në maksimum i këtyre zonave, krijimi i një klase shërbyese, investimi në shkolla private dhe shtetërore me kurse, ndoshta nuk është nevoja për shumë kurse të gjata. Të gjitha këto qartazi krijojnë një mbështetje dhe një vizion të ri. Ndonë se shumë klient mendojnë se Shqipëria është e shtrenjtë, operatorët turistik thonë se ajo shitet më lirë nga vlera reale që mund të marrë me përmirësimin e cilësisë. Edhe pse një sektor i madh në dukje, turizmi ende siguron më pak se 6% të prodhimit të brendshëm bruto.